Vjen kreshik spa iu, me do të gjithje, po. Vjen kreshik iu, ale kreshik. Nuk e ti që lajme kemi, nuk e ti që lajme kemi, nuk e ti, ulu këtu në kratë Gjergjit, nuk besa si e një armiq, Gjergjit, bëve të mbyllë pa këmpën. Ja, për këmë, Gjergjit. Nuk besa si e një armiq, edhe pse mund të keni ide të ndryshme. Shpëtim, vetëm një sekundë. Kreshik, që lajme kemi, sepse jam kurios të di, nga që patëm të vonesë, mund të kisha ftuar me konë, në fakt, që para se të mini vesh për këto. Jemi, kreshik, jemi në, pra, jenë në lista, apo jo, të opozitës, që pritet publikohen nga qasin qas, do shta në mesnat. A mund të shpjegojnë pak gjatë, sepse mendoj që është emisioni fundit që jemi bashkë. Pse? Po, sepse kam ardhur këtu të deklaroj tërheqjen time nga politika. E vendose? Po, po. Vi nga një bisedë e cila është shumë e çuditshme, e cila pa dyshim reflekton në realitetin shqiptar, një marrëdhënie luftë të cilën do doja ta bëja sa më të thjeshtë sot për gjithë ata që na kanë ndjekur në 90 ditët e çadër. Deklaroj sot për para gjithë publikut se çadra ishte një kurth. Qadra ishte një kurth për opozitën, qadra ishte një kurth për elektoratin shqiptar, qadra ishte një kurth për pluralizmin politik, qadra ishte një kurth për gjdo ideator dhe idealist për pluralizmin. Mos është ai duke unë zituar shpëtim? Urdhëro? Kreshik, më falë. Po deshe, am... Jo, mos është a përnzituar shduat, them. Jo, jo, po të shpjegohem, se po nuk u shpjegohem. Shpjegohem, po të ispërgjit, s'më dhe një përgjit. Jam shumë i bindur, po duhet të shpjegohem që njerëzit ta kuptojnë. Po duhet të kuptojnë të arsyen sepse po fletë shu. Sigurisht, pra po s'po më lë. Se të lutem është, ju thashë që është momenti fundit që bashkë jemi. Dhe që mua më vje shumë keqë për të. Po jemi live dhe unë s'mund të dotë, nuk mund të censuroj asgjë. A se kam dërmën të censuroj, po. Jepi, jepi kështnik. Shiko, ishim përbalë tre marveshje. Së pari, një popull i tërë, i cili popull opozitar që besoj ndaj një kauze për zgjedhjet lira dhe për nxitjen e Edi Ramës. Na u shfaq përballë një armik që quhej Edi Rama, për cilën gjithë ne që ishim kundër Edi Ramës u bashkuam të rrëzojmë Edi Ramën dhe të punojmë për zgjedhjet lira dhe të ndershme, për mekanizmin e votës elektronike dhe për gjithçka tjetër. Madje kujtoi dhe perifrazoi Sali Berishën, i cili tha dy vargje në fjalimin e tij të parë. Nga lufta veça i largohet, nga qadra që është lindur tradhëtor. Dhe unë pa ta bërë një betim që do largohesh ai fundit nga ajo qadrë, nëse kauza nuk do të arrijej. Lutem, unë alkohol nuk pi. Jepi, s'ka problem. Për njësa arsye. Një ujë, Sofi, për kështë. Një ujë, lutem, dhe një kafe, po mundet. Edhe i kafe. Kjo ishte marveshja e parë. Marveshja e dytë lindi pas 90 ditësh, ku Alianca Kuqezi hyri nën garancinë e Kreshnik Spajiut dhe sigurisë që lideri i opozitës shqiptare, njeriu që po ndërton të Republikën e Re, për të përmbysur një republik të vjetër të Edi Ramës dhe të këtij sistemi, do të ishte në bezë dhe në garanci që nuk do të rathonte e para kauzën, e dyta nuk do të rathonte njerëzit që po luftonin në këtë çadër. Marveshja e dytë lindë marveshja Rama Basha, për cilën që nga jo ditë po të ndiqni rrjetet sociale, po të ndiqni në monitoroni mediat, jam i vetmi politikan që nuk jam shprehur. As pro, as kundra, unë nuk shof me shkam për në media. Kam reflektuar me heshtje. Marveshja e tretë ishte marveshja që lideri opozitës shqiptare, Lulzim Basha, i premtoj të gjitha partive politike të spektrit opozitar, qëndrestarve, luftëtarve, miqve, politikanve, të gjitha ta që besuan në këtë kaos, që të hymë në një logo, në logon e partiz demokratike, për të mos shpërndar votat, që të gjitha partit të përfajsohen në parlament, të përfajsohen në parlament, dhe mos regjistroheshim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pra, Partia Agrare,
të gjitha. Demokristiane, LGK-ja, Vangel Dulja, Alianca Kuqezi, Demokristianët, Ballistët, LGK-ja, të gjithë mos hynin, që ne të gjitha të jepnim votat për PD-n, por në listat e PD-s të përfaqësoheshin këto parti, nuk ka rëndësi se kush do të ishte. Sigurisht. Por PD-ja garantonte që këto parti do të ishin parlamentare. Sigurisht duke reflektuar votat e 2013-s, sondazhet dhe popularitetin që kanë sot individët dhe dhe partitë politike. E qartë. I vetmi person që nuk ka shkelur në dyert e Partisë Demokratike për të lypur e them dhe njëherë, për të lypur mandat politik, ka qenë Kreshnik Spahiu dhe ju e keni parë, nuk kam shkuar në asnjë moment. Vetëm sot i kam çuar një SMS. Kujt? Lurit. Zoti Basha, etika, si miq, politikan, bashkëluftëtar, njërës një kauze, të një aliancët, një koalicioni, të takon që unë mos e ndjek në televizor këtë gjithë përfajsim. Ma thuaj gojarisht se kush është. Për para. Kuptimin, a jam në listë ose jo? Po. Nga biseda që kisha me Zotin Basha, unë jam njëri me karakter, jam jurist, jam profesionist, jam me edukat, nuk do largohem nga kjo luft duke sharë, as duke hedh baltë, sepse unë këtu ndryshoj nga tjerët, ndryshoj dhe nga ata që tradhtojnë dhe presin besë, por di të them një gjë, nga ajo bisedë, ju hoqet drejta aliancës Kuqezi që të përfaqësohet në parlamentin shqiptar. Fare? Fare. Pra, nuk u pa e mundur që alianca Kuqezi të jetë pjesë e kuvendit të ardhshëm të Republikës Shqipërisë. Po të tjerët? Dhe, që është më e keqja, pas një ore, pas dy orësh, përfundon afati përfundimtar, ku subjektet nuk regjistrohen dot, që të garosh i vetëm. Pra, alianca Kuqezi. Ska më mundësi të më dash. Po, sepse nuk është dhe parti parlamentare, nuk duhet dorëzosh 7.000 firma. Duhet 7.000 firma të notarizuara, etj, etj. Ajo që mund të them me dy fjali, do të thoja, që në luft hyet me besë. Në besë në kaos dhe në besë me ata të cilët i ke bashkë luftëtar dhe me liderët të cilët premtojnë objektivin për cilin ti ke hyrë. Largohem nga kjo luft, largohem nga kjo luft, kokë lartë, jo kokë ulur, sepse i qëndrova deri në fund besnik kauzës. Por hirë se kauza nuk u arrit, por Republika e Re bëri pazar me Republikën e Vjetër, dhe se si pasoj e këti pazari, asgjësohet pluralizmi politik. Nuk jepet mundësia subjekteve dhe iniciativeve të reja as të garojnë, as të përfaqësohen, por dhe për një arsye tjetër, përball një përgjegjësie dhe gabimi historik që unë futa qindra njerëz në çadër, kam qenë shpirti i çadrës, 90 ditë, 24 orë, kam bajtur gjysmën e çadrës me njerëz me tre turne që ndroheshin. Ju e keni parë që asë mikrofonin nuk e kam marë, kam qenë një nga qindra protestues aty, rria në fundin e çadrës, nuk kërkoja protagonizëm, e keni parë që nuk dilja në panel, kam besu në kaos, isha garanti mes shumë bështetësve cilët nuk e donin Partinë Demokratike, po ju thash, ka një premtim, ka një kaos, ka një lider të ri, isha garanti mes tyre, dhe i thash, tjeni të bindur që kjo është një luft e beslidhjes. Këta, ky lider është i besës, është njëri i shkolluar jashtë, kisha shumë besim të, por duke qenë se prehem bes, jam i detyruar që të tërhiqem dhe t'i kërkoj falje qindra dhe qindra mbështetëve. Njerëzit kanë mbështetur dhe gjerën në t'in. Cilët të kuptova shumë mirë. Para se të marrë një reagim, se normal njerëz jemi nga Shpëtim Azar, Kokonica Bikandë dhe nga... Unë, po them dhe një gjë tjetër. Një sekund shpëtim. Unë kam një moral që mos shkoj, asë për një vënd punet e Ilir Meta, asë për një vënd punet e Edi Rama, asë të dalë nesërt në shkruj marveshe që vota tona kaloja një LSI-s apo kaloja një PS-s. Këtë do të pysja, pra? Jo. Jo. Për cilisht apeli që ty bënë sot, aty në mbështetëzve që ke Kreshnik Spahiu? Apeli im
është... Cili është apeli? Apeli im është që sot... Apo është herët akoma dhe nuk doni këta... Jo, jo, jo. Apeli im është që unë nuk kam më sot të drejt... Të? Ti orientoja të njërës... Të flasë në emër të atyre. Të flasë në emër të atyre, sepse unë u preva në besë. Njerëzit vlerësojnë... Dë gjotë, të pritesh në besë është shumë e letë. Të nëzirësh në kurth, është... Që të thaluli, Krishnik? Qose mund të më thuash për dy fjalë. Nuk ka rëndësi fare. Jo, tani, sepse ti tani edhe nga takimi, se bashkë folëm telefon, të Arianon do vi pak me vonesë, sepse duhet të takoj zotin bashkë. Tani, jam... Ne lam për një orë që do të rishikoni marveshen. Pas një orë, zoti bashkë nuk qëndroj në zyrë. Që do thotë? Si Stefana atje? Pata një telefonat gjatë me të. Po pra. I thashë në fillim që jam i detyruar të rhiqem. Nuk të rhiqem as duke denigruar, as duke marrë në përgoj, as duke bërë, thashë theme, të rhiqem për arsye të cilat isha garanti një kontrate. Sepse normalisht i ngjere jashtë gare. Po jo unë. Të pak të mbojaxhiu me partinë e vetë, garon. Më vjen keq. Nuk e vari shpresat të një nga partinë. Gjdo teleshikus që më ndjek duhet kuptoj një gjë. Që puna më e mirë që mund të bëj Krishnik Spahiu është mos ketë punë më këta me këta njerëz. Pra, çdo unë jam njëri në profesion. Profesioni im nuk është politika. Si kuptohet ka i vonë, vla? Po, sepse ka disa kauza që janë më të rëndësishme se profesioni. Unë besova në një kauzë e cila u lidhat herë me ndryshimin e komësive, ku rezikon të Shqipëria asimilimin në jugën e Shqipërisë, komësit bëheshin nga greke, falë nga shqiptare bëheshin greke, në ndryshimin e kufive, pra në kufirin me greqin, demarkacionin, në varezat greke, morim tonë nacionaliste, morim një karakter. Dhe një famërur e farzohet për inerci, edhe duke mos qënë më aqë nacionaliste. Pra ishte një kaos të cilën unë nuk mundet të lia njerëzit në rrugë. Në këto moment saktuar, kur ne besuam që, sepse ne ishim viktima e par e zjedhjeve të 2013-ës, ku nuk na i coptuam votat, sepse nuk ishte votim elektronik, ne nuk ishim numëruz dhe komisioner, dhe besuam që të hymë në një kaos në një front për votën e lirë. Tani, vota lirë për kthehet me Ministrin e Mirëqenjes dhe Punës Sociale. A mund të ketë shqiptarë që të ma besoj se që lidhje ka Ministri i Punës së Çështje Sociale me mbrojtjen e votës lirë në Shqipëri? Pra, përkëthyë në disa postë në ministrorë, pra, dakor. Me gjitha të dygjan, nuk jam këtunë, nuk jam për të gjukuar marveshje në Rama Basha. Jo, këtë drejta bësh, këtë drejta bësh. Nuk kam se, dëgjo, nuk kam për një arsye. Sepse, ata të cilët unë luftova, u bënd pjesë e kësaj marveshje. Nuk jam këtu, asë për të reguar detajet bisedës me Bashën, asë për të marrë në përgoj Lulzim Bashën, sepse e mbrojta në në besë. Kupto? Kuptova pra. Dhe pas të e pse të shiti, Krishnik, je të tiruar të më thuash dy fjalë në këtë emision të gjithajse, sepse unë nuk jam një emision me një gjuhë politikisht kaq korrekte sa i tani të bëjmë sikur jemi në emision tjetër. Jemi te zona e lirë, është një emision shumë i sinqertë, e di. Të lutem, sipas teje, edhe nëse ai sa ka thënë vet, pse të shiti Krishnik? Sepse do të marr një mendim nga shpëtimi dhe nga shpëtimi komisa.al dhe nga Gjergj Haxhiu i sfidës. Dgjoj, nëse ka shqiptar që mendon që Dashehi, LJK-ja, Partia Demokristiane, apo Vangjel Dule, ka më shumë vota se Kuqezit, unë mendoj që këto janë dhe statistika. Ne, me statistika, kemi më shumë vota se partitë tjera aleate, të cilat marrin sot 2 apo 3 deputet dhe përfaqësim në parlament. Të gjitha. Arsyet. Të gjitha. Arsyet e mos, arsyet e mos përfaqësimit të aleancës Kuqezi janë më të thella. Cilat janë, pra? Unë këtu nuk jam për të marrë asë në përgoj, asë për të sharë. Ora, Krishnik. Po nuk e di unë, mërë, se nuk jam unë pjesë e kulisave. Ora, unë e dimo që nesër, pas nesër, ti të jithuash arsyet. Në një mardhënje të... Po përthema, mund të dim që sot, se unë ti të jithuash, pas të jithuash. Gjdo kush mund të trathohet njëtë. Pa tjetër. Nuk ka faja i që trathohet. Ka faja i që beson. Po ka faj trathari. Jo, ka faja i që beson. Krishnik. Po mirë. Ti e di atë përsonet e me ari unë. Atë përsonet e me ari unë, e di apo jo? Dijo, unë nuk kam ardhur sot në emision. E di, po duhet të relaksoj pak, duhet të relaksoj pak, se nuk është fundi botës. Por, ti e profesionist, ti e profesionist dhe jeta jote nuk të ndryshon nga kjo. Për arsyet në cilat unë besova, gabimin që unë besova, sot po e laj me largim nga politika dhe me dorëheqje. Dhe jam i sigur që çdo punë që do bëjnë jetë, do jetë më e ndershme se sa ti jesh pjesë e moçalit dhe llumit politikës shqiptare. Ka që gjithë historie. Këtu e fut dhe opozitë, apo jo? Dhe duhet dini një gjë, që largohem nga politika, pa që në asë një ditë deputet,
pas qenë asnjë ditë ministër, pa qenë asnjë ditë pjesë e një koalicioni qeveritar. Krishnik. Ditë në ditë, një sekond. Ditë në ditë, 5 vjetë e 3 muaj, kam bërë opozitë kundër PD-s dhe PS-s. Tani kemi 2 anë të të njëjtës medalje. Unë nuk jam këtu, ta thash, se njerëzit mund të thonë, sot shave PD, nesër shave PS-s. Se zdigjon pa, unë nuk them të shash njeri. Unë të pyta për arsye se e di shumë mirë që nesër, ose pas 3 javësh, ose pas 1 javë, Krishnik, unë e di që ti do jesh një Krishnik tjetër, nuk do jesh në këtë gjendje që je sot, se sot e ke shumë të freskët plagën, dhe do t'i thuash arsyet. Po jo ma... Unë them, a mund t'i themi që sot, a jemi një gjendje, kaq? Të lutem... Asgjë. Të lutem vlerëso karakterin tim që s'marrë në përdorë njëri. E vlerësoj shumë. Më vlerësoj që po hynë këtë fushat, as duke mos thënë votojni kundëra këta, apo qojni votat këte, absolutisht. E laj me gabimin tim që besova... Që besove. Po, e laj duke u lërgun. Ti jep dorheqje sot nga Alianca Kuqezi? Po, unë jam dorheqje nga Alianca Kuqezi dhe nga politika. Dhe nga politika? Po. Po kujdes, Krishnik, sepse kjo është degradat publike, dhe në qoftë se një ditë do rikthesh... Dëgjo... Do jetë shumë e vështirë që njerëz dhe njerëz dhe mbajnë mendje. Ju duhet jeni të bindur për një gjë. Shumë nga ata të cilët Lulzim Basha i konsideron aleat, apo deputet besnik, jo me 25 në darkë, po me 26 qershor në mëngjes, Lulzim Bashën do e tradhtojnë dhe do jenë pjesë e qeverisë Edi Ramës. Ajo diskutohet. Dhe për këtë jam i bindur. Edhe unë. Unë nuk mendoj që Lulzim Basha nuk e bëri pjesë aleancës kuqezit parlamentit, se nuk beson të besnikëria e një aleancë të djatë më aleancë kuqezit. Për për qëfar së futin mendoj që arsyet e një prerje të beset kësaj mardhënje janë më të thella. Pra shkojnë të Sali Berisha të mardhënje e keqe që të ke pas me të kur ishe në KLD? Ose kur të dorejqe në KLD? Unë nuk... Leta femi, apo jo, Berisha të ka këtitur Berisha akuzat që i ke përnë ato? Sali Berisha është ullur në tavolinën e aliancës kuqezi. E di, e di. Ka shtrëngu dorën dhe ka thënë bashkojemi në këtë kao. Êshtë bërë lajmë në media, kemi parë dhe gjë. Nëse është Sali Berisha besprem, nëse është Sali Berisha besprer, apo është Lulzim Basha mos mirë njohës, Ti këtë nuk e di akoma. Nuk e di akoma. Po dojesh kurios ta mësosh qëtë ditë. Dhe ti që bindur që nuk jam fare kurios. Për njërë së dëgjo, sepse di një gjë. Më shkese nuk do ikë, shri dhe pak me ne. Sepse di një gjë. Di një gjë. Që qofte dhe njëri, nëse do të kishte vullnet për të çmuar kontributin opozitar, kauzën patriotike dhe vlerat e Krishnik Spahiut si politikan, jurist dhe profil mediatik, do të bini në një ujdi që Alianca Kuqezi të që e përfajsuar, qof dhe jo me Krishnikun. Unë jam i gatë që mos jem pjesë e parlamentit. Unë kam qenë krenar që nuk kam qenë deputet në këtë legislaturë. E qatë, e qatë. Unë nuk duat dje kauzën, nuk hyun, jam i gatë që në bëj kompromisin të hynë të tjerë. Por kauza mos digjet, tërhiqem unë, t'japin mundësi Alianca Kuqezi me emra të tjerë, me dikë tjetër që të përfajsohet. Po që do mendoj, je shumë i sakë. Nuk i hyun, unë ditë themi një gjë. Po të lutem. Që se jemi dhe hymë, nesër hymë në muajnë e madhërushëm. Ata që janë mos mirë njënë, hymë në muaj i Ramazanit. A, dakord. Për besimtarë. Dhe ata janë të dy besimtarë musliman. Po themi një gjë, mos mirë njënësi dhe besprejri, një ditë Zotit do t'ja kthejmë mbrapsht dhe do t'i laj hakun dhe pabesin që i kanë bërë një kauze dhe qindra kuqezinjve të cilët hynë luft me ta dhe u prenë besë shumë keqë pas 90 ditë për pjekesh. E dëgjova me kujdes Sali Berishën para 2 ditësh, i cili deklaroi që i bëj thirrje Lulzim Bashës që të ketë një kod moral me aleatët që mbajtën besnikëri 90 ditë qatër. O kreshti tani, një sekund. Kod moral nuk ka, ku është kod moral? E ka me tjere pra, me ty nuk e ka, me tjere të ka. Me sa kam të gjuar unë, Dulja, Ndoka, Dashej, Fatmi Mediu, është duke u mbyllur. Po si janë 27 parti. Nuk është vetëm me Krishnikun. A, janë 27 parti që presin? Po, 27 parti ishin aleate. Ku janë ballistët, ku janë legalistët, monarkistët, ka... Nëse, ka po flasë të parlamentarët. Po, mirë pra, po të shlërën si parlamentarë. Se ti nuk je parlamentarë. Dëgjo, këto parti, edhe njëherë që ta sjaroj për njërë. Pra, i bje që s'ka prerë bez vetëm ty, ka prerë dhe tjerë, do të thosh. Jo, ta mbaroj një sekund, se shqiptarë duhet kuptojnë një gjë. Këto parti parlamentare, që i quen Lulzim Basha, nuk kanë fituar me vota. Fatmir Mediu, 1. Nard Noka, 2. Dashehi, 3.
janë në listat e Partisë Demokratike, janë si deputet PD-s, nuk kanë dalë si parti i nderuar. E kuptova. Pra, e kuptova. Këto janë bërë pjesë e listës PD-s në 2013. Nuk hynë me vota këto. E kuptova, e di. Pra, Alianca Kuqezi i kishte vota të mirë fillta se ishte kundër dy partive. Jam shumë dakord. Më njëherë pas pak sekonda zonja Zotri, le të kujtojmë Kreshik Spahi u Alianca Kuqezi tashmë sapo deklarojnë të studi vetëm pak çaste më parë, jemi live, që jep dorëqen jo vetëm nga Alianca Kuqezi, por edhe nga politika për arsye se nuk është i përfaqësuar, jo vetëm ai personalisht, por qoftë dikush tjetër nga partia e tij, nga lëvizja e tij në listat e Partisë Demokratike siç ishte në një mënyrë dakordsuar me me këtë parti që ku këta ju në qadër, të gjitha partit. Jam në studio me Gjergj Pajadiu, sfida, zonja zotërin, garon, në vjetë 25 qershorit. Ton dhe Gjergj, një këtë në studio pas shumë kosh, që nga zgjedhjet lokale. Shpëtim Nazarko, analisti vjetër, botues i Konica Pikal e gjeni mbi kapricon për gjithë fansët e shpëtimit. Dhe Kreshik Spahiu, që son të dryshë nga erë të tjera, nuk është dhe aq i lumtur. Sonte Kreshik Spahiu, për gjithë që mbrinit arim, më tari kapni këtë emision pas pak orësh në Klan, në orën 11 para dite, Kreshik Spahiu deklaroi se jep dorëqen nga politika pas mos përfshirjes në listën e PD-s të partisë së tij. Kreshik, sonte për ty është fjalë e fundit. Pa. Se që do largohem nga politika. Atëherë po e mbyll me fjalinë e fundit se kjo ka dhe kuriozitet për njerëzit. Fjalia e fundit e Lulzimbashës ndaj meje ishte Kreshnik tha, duke qenë tha që ne nuk gjejmë asnjë hapësirë që Alianca të jetë në e përfaqësuar në parlament. Të ftoj tha që të bësh pjesë e kupolës së Partisë Demokratike apo e qeverisjes Basha tha në 26 qershor e qeverisë time. Kur ta tha këtë? Në bisedën e dytë sot, përpara 10 minutash. A jo tani me mesazhin celular? Jo. Mendova se kishe ikonik tani. Jo. Për para se të vijë. Dakor. Nuk kuponon është domethënë se kuptova mirë. Në kryesinë e Partisë Demokratike, a, bo pjesë kryesisë. Pjesë një nga drejtuesit kryesor të Partisë Demokratike, ose tha pjesë e drejtimit qeverisë time tha në 26 qershor. Pra nëse Luri do jetë kryeminist, po pra, të ftohet të bësh ministër. Po pra dhe një herë ta sqaroj. Ne bëmë qëllim të përsëritjen se vetëm Marian. Ne bëmë për ata që na shohin. Ta sqaroj se kur më ndërpresin. Po e di që ke problem. E di që fjala ime e fundit, kupton? E di. Pra, kërkesa e Zotit Basha në fundi ishte Kreshnik, tha, nuk e shohim të arsyeshme të jetë Alianca Kuqezi në parlament. Ajo që të afroj është të jesh pjesë e drejtimit të Partisë Demokratike, një nga posteve drejtuese të PD-s, ose pjesë e ministrën në qeverinë time nëse fitoj. Thash, për dy arsye të refuzoj. E para, unë nuk i ndjek kauzat dhe nuk tradhtoj luftën dhe qindra njerëz që kanë mbështetur, për të marrë një post në Partinë Demokratike, sepse nuk kam militun në iherë në partinë tënde, por kam një kaos që e përfajsoj. E dyta, sot të nënshkruaj me kontrat, që nuk e bëj këtë luft, i thash për të qenë minister. Nënshkruaj i thash për 10 vjetë, edhe sigur t'i është 10 vjetë në qeverisje, i thash unë deklaroj që nuk jam pjesë e qeverisjes se qeverisë Basha, por dua vetëm t'jem pjesë Alianca Kuqezi e një fronti opozitar nëse ti humbet, zotri. Dhe i thash, ne të dy, në popull ne mund të themi çdo gjë, por ne të dy e dim shumë mirë si do dalin zgjedhjet me datë 25. Qa tha? Ne e dim shumë mirë që nuk kemi asnjë shansë të fitojmë. Por, unë isha me shpresën që kauzat të vazhdoj dhe ne të luftojmë për një kauzë cilën deklaruam për një republikë të re. Unë jam i sigurt, i thash, dhe të dy kemi bindjen dhe kemi sondazhet që nuk vihet në pushtet në këtë formë, sepse u tradhtua një kaos. Dhe për këtë arsye, thash, duke qenë se unë isha garanti mes qindra njerëzve, militantëve të fortë, që mbajtën çadrën 90 ditë, bllokuan qendrën e Tiranës, që ishin në besën time, sepse Lulzim Basha nuk do na shes, për këtë arsye, duke qenë se ju jeni mos mirë njohës, dhe na trathoni, thash, unë kam përgjegjësi për balë atyre njerëzve dhe tërhiqem. Tërhiqem i thash me dignitet. Nuk do them as një fjalë nga biseda, as për të shkuarën tënde, as në fushatën tënde, zdo më shtes kur i thash as LSI-në as PS-në, do iki i thash në punë time, të uroj ty fitore, por jam i sigur të i thash që me datë 26, njerëzit e tu do të trathojnë, i thash, dhe ti do kujtohesh për ata që luftuan për një kaos.
Dhe fjala e fundit e imja është se s'do të më shikon, shikoni më të interpretoj politik as në rrjetet sociale, as në media, sepse nesër është një ditë e re dhe puna më e mirë që mund të bëjesh mos kem punë me këta njerëz. Fjala ime e fundit janë dy vargjet e flamurit, qoftë për Sali Berishën, qoftë për Lulzim Bashën, nga lufta veç ai largohet, që është lindur tradhëtor. Tradhtuat një kaos, tradhtuat bashkëluftëtarët, tradhtuat njerëzit dhe koha do ta tregojë që tradhtarët kanë vetëm një fund. Kush bëhet kryeminist e 55 qershorit? Ose më intereson fare kush bëhet kryeminist. Nuk më intereson. Ej! Faleminderit Arjan. Jo, unë të falenderoj që më erdhe, sepse di që ishte e thjeshtë. Nuk ishte e thjeshtë për ty. Vetëm të lutem, mos harro që largimi im. Mos harro që dëgjoj, nuk është fundi i botës apo jo. Jo, jo. Ti je dakord me mua? Jo, jo. Nesër është një ditë e re dhe është më mirë të jesh jashtë politikës. Po mos mik pa të vënë dorën, lutem, zovit jap dorën. Për cilën gjë bëja xhiu, shtina zargon dhe kështik sta jeni. Me muzikë, Gjergj, faleminderit. Sa vite kam që ja u them, mos i beson. Është teatr, mos beson, ju kam thënë që mderë. Ju prapë vazhdoni. Kur do më besoni, mos besoni as mua. As mua.